šta se očekuje od nastavka dijaloga. Na inicijativu Berlina I Pariza, predstavnici Srbije I Kosova nastavljaju dijalog. I pored toga što su razlozi prekida uklonjeni, optimizam je uzdržan. Iako se kaže da su pregovaračke strane ušle u finalnu fazu razgovora I očekuje se potpisivanje mirnog sporazuma, izjave I stavovi političkih lidera Srbije I Kosova izgleda da su daleko od sporazuma. Također, politička dešavanja na Kosovu, kao I u Srbiji, izgledaju veoma napeta. U Srbiji zbog protesta koji su počeli zbog preduzetih mera vlade Srbije protiv koronavirusa, a sad je poznato da su upereni protiv predsjednika Vučića, kao I autokrate koje vode Srbiju I koji kontroliše medije I celokupnu javnu sferu, ali I protest protiv pregovora, koji je I sam predsjednik Vučić okvalifikovao kao proteste koji žele da oslabe ulogu Srbije na pregovorima. Treba naglasiti da zadnja poseta predsjednika Vučića Rusiji sa predsjednikom Putinom, glavnim saveznikom Srbije, nije dobila podršku u vezi dijaloga Kosovo-Srbija. Na drugoj strani, američka inicijativa prema kojoj su krajem juna Vučić I Tači trebali da se sastanu u Vašingtonu nije uspjela zbog Tačijevog poziva u Hag, koji je do sada bio jedan od ključnih političara koji je vodio Kosovo u svim značajnim procesima tokom posljednjih 20 godina. Kosovo ulazi u dijalog tokom najteže situacije u Evropi što se tiče broja zaraženih sa COVID-19. Ulazi sa najvećom ekonomskom krizom od završetka rata, ali iznad svega ulazi sa podeljenom političkom scenom, sa vladom manjine I zavisna od glasova srpske liste, što je I najznačajnije bez predsjednika Hašima Tačija koji je do sada bio jedan od glavnih političara koji je vodio Kosovo u svim značajnim procesima tokom 20 zadnjih godina. Ali šta se očekuje u ovoj izuzetno oduženoj drami dijaloga ostaje da se vidi narednih dana I mjeseci. Moramo reći da Srbija kao jedinu opciju gura podjelu Kosova. U jednom momentu je izgledalo kao da je pristala na taj briselski sporazum I na sve te sporazume koji su kasnije potpisani I koji su relevantni, ali nisu svi sprovedeni. Znači, to nije teza, nije opcija koju je izmislio Vučić, predsjednik Vučić, nego ona državna strategija koju je još definisao Dobrica Ćosić. On nije samo pisac, nego I ideolog srpskog nacionalizma. On je zagovarao I Veliku Albaniju I Veliku Srbiju, on je podržao to. I Srbija je jako dugo tražila sagovornika u Tirani za taj dogovor I najzad ga je našla preko rame. Tači nije bio taj koji je inicirao to. Znači, oni su dolaskom nove američke administracije zapravo vidjeli priliku da realizuju kroz jednu administraciju koja mnogo nije hajala za vrednosti I koja je zapravo I sama podrivala taj liberalni međunarodni poredak čije su vrednosti ugrađene u rešavanje jugoslovenske krize, pa I Kosova. Znači, oni su preko Boltona, pre svega Ivica Dačić je prišao I znači, tu se razvila jedna komunikacija, tako da su postepeno Amerikanci, odnosno nova administracija, Bela kuća, uzela stranu Beogradu I Beograd je vrlo često govorio kako ova administracija ima sluha za srpski interes. Naravno, postojala jedna vrlo moćna međunarodna lobby grupa koja to radila 2-3 godine, prvo skriveno, a onda otvoreno. I u Albahu pre 2 godine na jednoj konferenciji u Austriji oni su otvoreno izašli sa tim predlogom o podjeli, razmeni ili već kako to zove, niko nije tačno znao o čemu se zapravo tu radi, ali u svakom slučaju bila je u pitanju jedna, kako kažem, konstrukcija koja podrazumevala razne dogovore. Niko nije video taj sporazum, ali cirkulisale su razne mape, dogovori po raznim režama. Međutim, ubrzo se pokazalo da je taj nemački stav protiv podjele nadjačao, naravno I engleski I neke druge zemlje. U međuvremenu, Trump je postizao neuspehe na međunarodnom planu. Grenell, naravno, nema mnogo iskustva sa pregovorima, a I ne zna Balkan. Tako da je ta, kako da kažem, opcija propala, naravno, sada ovim vašingtonskim sastankom koji je otkazan zbog optužnice koja je podignuta. To je bio sad, naravno, tu postoje razne špekulacije koji iza toga, da li je Evropa, da li je sam sud. Karl Bildt je izjavio da je Tači lobirao kod Grenela da se ukine taj sud I da je sud zbog toga izašao. Drugo tumačenje jeste da je Evropa, odnosno Nemačka, iza toga. U svakom slučaju, šta god daje iza toga, jednog dana ćemo malo saznati,
Taj sastanak je otkazan i sad smo ponovo na početku. Dialogu nuk do të pësoj ndryshem, por ka një paqartësi lidhur me rolin e shteteve të bashkuarat Amerikës dhe bashkimit Europian, se cili do t'i udhëhesh bisedimet qofshin ato ekonomike si që ka pretenduar vazhdimisht emisari Grenell, dërsa bashkimi Europian me dialogun e vetë ashtu quajtur teknik, po thuaj se këto 9 vite ka dështuar të adresoj atë që është qëllimi përfundimtar i dialogut, që është pajtimi midis dy popujve, popullit serb dhe popullit shqiptar të Kosovës, dhe kësisoj një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, duke qenë se duke i se është afër në horizont, tash po duket çdo ditë më larg, sepse edhe dilema të cilat zakonisht në elitën tonë politike janë shpërfaqur nëse duhet kryeministri dhe sidomos u theksua kjo pasardhës së kurtit në krye të qeverisë, dhe më pas tani me kryeministin e ri Hoti, i cili vazhdimisht deklaron se kush duhet jetë. Kemi një vendim të asogohet të gjykatës kushtetuse që thështë që dialogun tradicionalisht duhet me udhëhesh si pas modelit tonë kushtetus qeveria dhe jo presidenti, po përshka këtë forcës politike të presidentit Thaqi, kjo gjë është shëndruar në një betej të panatyrshme politike në aspektin e branqëm. Dialogu s'ka dilemë që duhet të vazhdoj, tashmë vetëm presim nëse presidenti Thaqi do të dërhiqet nëse rast se konfirmohet takta akuza, a do të kemi një president ri, po e dim që me kushtetutën tonë kryetari i kuvendit, këtë rast kryetari i kuvendit, do të vazhdoj deri në 6 muaj, deri sa të zgjidhet presidenti ri, ta udhëheqë postin e shefit shtetit. Marrëveshjet edhe nga ana e Serbisë dhe nga ana e Kosovës nuk janë implementuar, ose janë implementuar pjesërisht, dhe dim që Serbia këtë rast ka detyrime kundrejt Bashkimit Evropian për shkak hapjes së kapitujve për negocim, ndërsa Kosova për shkak të paqartësive që lidhen me këtë marrëveshje përfundimtare, nëse do të jetë fatmirësisht ose fatkeqësisht territoriale ose jo, këtë nuk e dim. Unë jam i thtarin një marrëveshje jo territoriale, nuk e përkraj shkëmbimin e territoreve, sepse shkëmbimi i territoreve pa tjetër që prejke dhe popujt respektiv, qovë në verjun e Kosovës, qovë në luginje më në Preshevës. Unë e kuptoj që serbet e verjut më afer janë shpirtnesht me Serbinë, sikur se shqiptarët e luginjes Preshevës shpirtresht më afer Kosovës, po pavarësisht ne nëse duam të integrohemi në BE dhe Beogradi dhe Prishtina duhet lidhë një marrëveshje e cila në fund ata i detyran që të jetojnë në paqe dhe pa pretendime territoriale. Pokušaj Sjedinjenih Američkih Država da se u Beloj kući organizuje susret gospodina Vučića i prvobitno gospodina Tačija, što je dugo, dugo već najavljivano, ali nije delovalo konkretno. U poslednje vreme je sastanak bio zakazan. Sastanak se nije realizovao. I pokazalo se upravo oko takozvane Grenelove inicijative, on je predstavnik i zaslanik Sjedinjenih Američkih Država, koji je na tome radio, pokazalo se da čak ne postoji saglasnost između tradicionalnih partnera Evropske unije i Sjedinjenih Država, niti oko sadržaja, niti oko formata, niti oko dinamike vođenja pregovora i osmišljavanja nekog finalnog rešenja. Mada, poznato je da i jedni i drugi imaju kao krajnji cilj priznanje nezavisnosti Kosova, odnosno uzajamno priznanje Srbije i Kosova. Dialogu do të, si duke do të vazhdon, mi po para kushtet që mu arritën diçka e qëndrushme, do me thënë se nuk janë edhe ashtë vëllëqme, ne edhim se dialogu ka fillu para thuj se po bëhet gati një dekadë shpejti që premiratimet rezolutës të KB-s, se cila autorizën Bashkimin Evropian me ndërmjetësu dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, mirë po të arritunat nuk janë të tila që vërtet të garantojnë paqen edhe të garantojnë të kalim qëndrushëm të konflikte në mes të dy vendeve. Para takimit të shtëpisë bardh, gjykata speciale në mënyrë të pazakontë dhe në kundërshtim me rregulloren e saj të punës, e publikoi një
ta shtu shuajtur komunikat për shtyp me anë të cilës bënte me dije që presidenti tha që dhe kryetari Partisë Demokratike ish kryetari kuvendit zoti Veseli janë të dyshuar rrjedhimisht një akt akuzë tyre është deponuar në gjykat në datë 24 prill dhe më së vonë 6 muaj sipas kodit penal të Republikës Kosovës mbi të cilin operon gjykata speciale dhe konventa ndërkombëtare domthonë jo më vonë se data 24 prill ajo duhet konfirmohet nga ajo dhe kjo e suspendoi po themi dialogun por nuk e ndaloi por gjithmonë e prolongoi dhe kështu që në këtë drejtim ka një dozë dyshimi që edhe sipas media prestigjioze ndërkombëtare, sidomos duhet të përmendë New York Times-in dhe Der Standard të Vjenës, të cilat thanë që potencialisht mund të kishte një marrëveshje të ndytë në shtëpinë e bardhë dhe ishte një marrëveshje territoriale. Tu kishte dilema nëse eventualisht ka një marrëveshje që mund të jetë mund të ofronte amnistinë për krimet e luftës. Ne e dim që krimet e luftës së sipas drejtës ndërkombëtare nuk parashkruhen, nuk vjetërsohen asnjë, po krimet ashtu quajtura kundër njerëzimit, të cilat më duhet të them që jurisdiksioni kohor i gjykatës speciale është 1 janar 98 30 dhjetor 2000, krimet të cilat mund të kenë ndodhur pas 12 qershorit vitit 99, pas hyrjes forcave NATO-s në Kosovë që janë krime paqe, do të mund të amnistoheshin. Dhe këtu ka dilema edhe retorike, juridikisht ka dilema edhe politike, nëse një marrëveshje finale Kosovë-Serbi do të mund të përfshinte një klauzol të tillë e cila do të amnistonte krimet e luftës. Kështu që dilemat vazhdojnë të jenë dhe mjegullia vazhdojnë të jetë, sigurisht që lidhet. Ono që možda se vidi iz naših medija ovdje u Srbiji jeste jesu dve stvari. S jedne strane su vrlo zadovoljni što je ta optužnica najzad podignuta ili će biti podignuta, a s druge strane su vrlo nezadovoljni što je ta mogućnost dogovora propala. I sam Vučić koga je ta vest dočekala u Briselu, gde se sastavio sa liderima Evropske unije, vrlo brzo se prešaltovao i rekao da je on zainteresovan da u tom dijalogu posreduje Evropska unija, da je on spreman da prihvati novu strategiju i članstvo u Evropskoj uniji od 2026. pa nadalje. Znači, odmah je shvatio da stvari baš ne idu onako kako je on očekivao. S druge strane, i sama Rusija izrazila nezadovoljstvo. Tu poruku je Vučiću preneo Lavrov kada je bio u Beogradu i kasnije, verovatno, kada je bio u Moskvi, čuo je isto od Putina koji su zainteresovani da učestvuju u rešavanju kosovskog pitanja, ali shodno rezoluciji 1244 međunarodnim nekakvim standardima. Znači, u ovom momentu Rusija odgovara status quo zato što njih zapravo održava na Balkanu i koristi kosovsko pitanje za ono sve što oni rade na Krimu i drugim susednim zemljama, a eventualno sutra može da posluži kao presedan i za baltičke zemlje. Zato je taj princip podele zapravo vrlo opasan za samu Evropu. Ja mislim da je Evropa prvi put sada shvatila da je ugrožena i od strane Rusije i od strane Amerike, da se to na neki način sužava oko nje i da je ona prvi put iskoračila na način da je pokazala da je Kosovo, Balkan, evropsko pitanje i da će ona insistirati na rešavanju tog pitanja tako što neće doći do nikakve podjele, jer to bi bio veliki presedan za čitavu Evropu. To sad više nije u pitanju samo Balkan i Kosovo i Srbija. Drugo, taj sporazum briselski, on ima sve te principe koji su posle urađeni u sve te druge sporazume koji su se potpisivali. I prve tri godine to je vrlo funkcionisalo. I na neki način sever Kosova, koji je do tada bio pod kontrolom Beograda, je se integrisao pre svega sudstvo i policija u kosovski sistem i to je na neki način zaokružilo kosovsku nezavisnost i ja mislim da tu više nema što da se govori. Kosovo je de facto nezavisno. Znači, govori se o modus vivendi između Beograda i Prištine, znači rešavanja otvorenih pitanja ekonomskih, pravnih, vlasničkih i sve ono što je proizilazi iz tog poremećaja koje je nastao posle 99. I drugo, Beograd, bez obzira recimo što je tada bio uključen u taj proces o normalizaciji odnosa, on je paralelno vodio
kampanju demonizacije Albanaca i koristio je, recimo, izveštaj Dika Martija kao podlogu ili kao argumente protiv Kosova kao mafijaške države, a samim tim što je mafijaška država nema ni pravo na državu. Tako da je ta, recimo, priča paralelno tekla sa tim procesom i sad je dostigla vrhunac, jer oni su direktno bili uključeni u lobiranju za stvaranje tog suda, Kosovskog suda u Hagu. Međutim, on je, da kažem, Kosovski sud za zločine koji su počinjeni od 98. januaru do kraja 2000-te, što znači da obuhvata sve zločine, ne samo albanske. Prema tome, ne zna se da će biti podignuta neka optužnica i protiv Srba. Ono što se do sad pokazalo kod tog suda jeste da od njega baš nismo mogli mnogo ni da očekujemo, zato što je ova prva optužnica koja je sad najavljena, za nju je trebalo 3 godine ili 4. Znači, on je oročen na 5 godina, znači ulazi u 5. godinu. Da li će produžiti mandat, to je pitanje, jer tu odluku donosi Kosovska skupština, jer je to Kosovski sud koji je dislociran u Hag i ima međunarodno osoblje. Onaj ko puni budžet Kosovskog suda jeste Evropska unija, a glavni tužilac je Amerikanac. Tako da tu se ima jako puno tih, da kažem, nivoa uticaja, moći i tome slično. Pokazalo se, dakle, tokom ovih par nedelja uoči sastanka koji je bio zakazan za 27. juni i odložen zbog najave kosovske strane da prvo je Tači zbog podizanja, predsednik Kosova Tači zbog podizanja optužnice, odnosno slanja informacije o tome da je optužnica podignuta, što je bilo vrlo neuobičajeno. Prvo je on otkazao učešće, a zatim i gospodin Hoti, što odgovor je došao da u Vašingtonu to razumeju, ali je to pokazalo da između Evropske unije i Vašingtona postoji taj raskorak. Ne vetëm mund të spekulojmë, mirë po ka indikator shumë të besueshëm, si për shembull deklaratat e fundit të qeltarit presidentit Trump në Bolton, i cili e konfirmon që në këtë rast Thaqi dhe Vučić kanë zhvillu bisedime lidhur me idetë të ashtu quajtur shkëmbime, ndarje, korrigjime e tjera të territorëve. Duke marrë parasysh, për shembull, indikatorët këtill, mund besohet që vërtet kjo ka pas edhe shpallja e pazakont e akt akuzës që ju ka prezentu gjykatësve, siç duke këta qenë njërin nga hapat, njërin nga strategjit për ta parandalu ndoshta në arritjet në të shtuqur marveshit këtill. Kosovo je samo i u međunarodnoj javnosti, nažalost, samo mafijaška država, recimo onaj izveštaj Dika Martija o organima je na neki način potretisao tu mladu državu u to vreme i još uvek je mlada na način koji je nekako prekrio sve one zločine koji su se dešavali u Bosni, genocid na Kosovu. Samo je ova priča se iskristalisala, pritome Klimt Williamson, koji je bio specijalni izaslanik Evropske komisije i 3 godine vršio istraživanja, nije našao dokaze za to. On je rekao, ako i postoji, nije bilo više od par slučajeva. Znači, ove optužnice se odnose na sasvim drugu vrstu zločina, a ovdje se bildovala jedna priča samo o organima. Ovdje su čak i neki lekari srpski upozorili da žuta kuća ne može biti mesto na kome su se vršile te operacije. Jer to je jedna vrlo, da kažem, specifična operacija koja zahteva apsolutno, kako kažem, besprekorne uslove. Inače, sve je za džabe. Znači, ali to je B92 i naš tužitelj Vukčević su držali tu priču i stvorili su jednu atmosferu kao da je to pitanje dana kad će taj sud u Hagu doneti te optužnice za organe.
I da će, naravno, i sve vreme se ta priča gurala da će Tači i ovi ostali vođe UČK biti na toj optužnici i time su oni hteli, želeli da se kriminalizuje oslobodilačka vojska kao kriminalna vojska, ali to se neće desiti. To se neće desiti, bez obzira čak i ako Tači bude osuđen. Pitanje je da li će biti osuđen. Koliko je jaka ta optužnica i koliko ima dokaza posle 20 godina. Znači, sve je upitno. Ona, mnogi u međunarodnoj zajednici, oni koji su profesionalni, smatraju da je to jedna zloupotreba, da se to ne radi, kako da kažem, da se optužnice ne objavljuju, bar dosad nije praksa, dok nije potvrđena u samom sudu. Varsesh prej bindjes ideologjike, qytetart ose edhe liderët e ndryshëm disa besojnë atë se kjo do të mund të ishte një lloj zgjidhje. Ndërsa shumica e njerëzve besojnë në Kosovë, po ashtu edhe në Serbi, në rajon, thuajse në Evropë përtej, besojnë që kjo ndoshta në ndarje, shkëmbimi territorëve apo sidos që quhet korrigjim i kufive, ndoshta e krijon përshtypjen që është duke zgjidhur një problem, mirë po në fakt i krijon ndoshta edhe tri tjera. E kjo është bukur ideologjike, se atë tentohet të krijon territore të ashtu quajtura etnikisht të pastërta, apo të respektohet realiteti shoqëror që është divers edhe të garantohet në kodër në shtetit ligjor jeta edhe drejtat e se cilit pavarësisht prej gjuhës, përkatësisë etnike apo karakteristikave tjera. E si duket në Evropë, nuk ka vend më për të ashtu quajtura zgjidhje që do të ishin faktikisht bazuar në ideologji të shekullit 18-19. Naravno, u Srbiji ima dve struje. Jedna je struja ova koja je išla ka podjeli, i koja je, recimo, kao Vučić koji komunicira sa svim tim akterima, ima uvid, da kažem, u to koliko su realne neke stvari, kao što je sad vrlo brzo se prešaltovo na Evropsku uniju, a oni Tači su govorili da bez Amerikanaca nema rešenja. Znači, on je vrlo brzo shvatio da se taj prostor sužava. S druge strane, imamo jedan deo nacionalne elite koja je učestvovala u tom unutrašnjem dijalogu oko akademije, oko časopisa, pečat, crkva, koji su svi protiv podjele crkve. Međutim, niko od njih do sada nije izašao ni sa kakvim planom i predlogom kako bi oni reintegrisali Kosovo u Srbiju. Znači, to je jedna prazna priča, ali ona pre svega bazira na tumačenju međunarodnih okolnosti u smislu da oni smatraju da međunarodne okolnosti vremenom idu u prilog srpskoj priči, odnosno srpskim aspiracijama. I tu pre svega računaju na Rusiju, donekle i na Kinu, na Rusiju, zato što je ona pravoslavna, što je ona stožer pravoslavnog sveta i tome slično. Paralelno idu, da kažem, inicijative koje se oslanjaju na vrlo važna dokumenta. Jedan je strategija za dijasporu, koju je donela demokratska vlada 2011. i drugi je povelja o srpskom kulturnom prostoru, koja je doneta prošle godine, a potpisali su je Dodik i ministar obrazovanja u Srbiji u Sremskim Karlovcima. Znači, to su vrlo važne, da kažem, vrlo važan orijentir i kogod to ne shvata ozbiljno, ne znam čemu se radi. Mislim, nije svestan i ovog paralelnog toka, koji u stvari je jači od Vučića, zato što u njemu on ima veliku opoziciju, odnosno po pitanju Kosova. Svi se pribojavaju da će on na kraju da legne na rudu, da će otpisati Kosovo i tome. Slično sad sa ovom pobedom ima parlament od 190 i nešto poslanika, može da uradi šta hoće. Međutim, ova druga struja, oni smatraju da, pre svega, nemaju u vidu povratak celog Kosova. Oni imaju oko na Bosni i na Crnoj Gori, oni to zovu srpske zemlje. Oni kažu da su srpske zemlje učitane i u našu himnu, poimenice. Znači, oni sad rade, sprovode inicijative koje rade na integraciji srpskog naroda u svim oblastima. Ekonomiji, nauci, kulturi, novinarstvu, sve zajedno. Znači, oni smatraju da mi treba da budemo jedinstveni, odnosno ne uvažavaju pluralizam srpske nacije.
Pošto, mislim, postoje toliko velike razlike između Srba u Hrvatskoj i Bosni i regionalno unutar Hrvatske i Bosne, Kosovo, Crna Gora, Vojvodina. Znači, to je sad jedan plan koji, naravno, meni izgleda nerealno, ali s obzirom na okolnosti, tu nedefinisanu međunarodnu situaciju i kontekst, oni polažu sve nade u to. Meni se čini da je to ne samo nerealno, nego i provincijalno. Dialogu tashmë është i pashmangshëm, pavarësisht fatave individuale të njerëzve të caktuar të cilët mund të përfundojnë në gjykatën speciale. Sigurisht që lufta e ushtrisë lirimtare e Kosovës ka qenë një luftë e drejtë dhe për këtë konfirmimi zyrtar ose vula, e cila është dhënë luftës drejtë lirimtare, është opinioni i GND-s në vitin 2010, e cila përpjekjet e popullit shqiptar të Kosovës dhe më pas deklaratën e pavarësisë të vitit 2008 e shpalte si të pajtueshme me të drejtë ndërkombëtare. Serbët në Kosovë, duke qenë se janë banorët për hershëm dhe janë shtetas të Republikës Kosovës, duhet ta kuptojnë gjithmonë që pavarësia Kosovës është e pakthyeshme dhe si e tillë do ndodhë. Dialogu, gjithsesi që duhet të vazhdoj, sepse vetëm me dialog do të arrijet një zgjidhje e pranueshme për palët. Nuk di nëse aparati shtetëror serb me në krye presidentin Vučić do të ishte i gatshëm ta pranonte de jure Republikën e Kosovës, por gjithsesi që një ditë kjo gjë do të ndodhë, nëse nuk është Vučići do të vijë dikush tjetër në vend të tij, sepse nuk ka mundësi të kthimit para vitit 2008 dhe para vitit 1999. Këtë Serbia besoj e ka të ditur, pavarësisht që ka një ide që edhe një herë duhet kyçen Washingtoni dhe Moska, sponsorët tan Washingtoni, ndërsa mbështetësi kryesor Moska i Serbisë, dhe presidenti Vučić po luan një rol shpeshher dekonstruktiv, duke u përpjekur të hajë si çdo populli me dy lugë, duke tentuar të pajtohet me Amerikën, por duke mbajtur lidhjet e pashkëputshme në me Moskën. Taj dialog nastaviti, mislim da sad ne u julu, da je to sad prerano, s obzirom da ovde vlada dok se sastavi treba će neko vreme, Kosovo će ići na izbore predsjedničke, odnosno zavisi od toga da li će Tači da da ostavku i da li će biti prinuđena to. Sud u Hagu treba da potvrdi optužnicu naredna 4 meseca, pošto je optužnica podignuta pre 2 meseca. Znači, tu je taj neki manevarski prostor, ali postavlja se pitanje ko će hteti da pregovara sa Tačijem i da li će on biti legitiman predstavnik, mada Vučić je izjavio da će on, da bi on s njim pregovarao, ali da albanskog naroda zavisi koga će poslati. On kao otvara, predstavlja se kao neko ko je vrlo tolerantan. Znači, naredna 2-3 meseca po meni nije realno očekivati neki ozbiljniji početak. Možda se sretnu jedan put ili dva put. Premijer Hoti neće biti u stanju da nosi taj dijalog na način na koji je to rađeno ranije i na način koji to eventualno može da radi Vučić ili neko ko će biti ispred njega. I pitanje je ako se sve to prenese na nivo premijera, da li Vučić može biti deo tog dijaloga. Sad u Vašingtonu trebali su da idu predsjednici i premijeri. Znači, Hoti i Brnabićka i Tači i Vučić. Međutim, kao što znamo, taj susret je otkazan i za sad se ne zna kako će se stvari dalje razvijati što se tiče i Kosova i Srbije. Znači, postavlja se pitanje da li danas kod nas u regionu, da li imamo ljude, pre svega na Kosovu i u Srbiji, koji će biti spremni da žrtvuju možda i neki svoj politički uspon kako bi stanovništvo na Kosovu i Srbiji imalo perspektivu. To su veliki izazovi i ti izazovi prosto zahtevaju velike lidere. Mi, nažalost, imamo stalno pribegavanje buđenju nacionalnih strasti i sa njima se manipuliše kako bi se držala vlast, kako bi se sa tom zaposednutom vlašću učestvovalo u pregovorima
I onda tu je nemoguće učiniti preko noći jednu tako radikalnu transformaciju. Nekada može biti i vrlo opasno. I ne bi se moglo reći da imamo nešto što ukazuje na to da takve mogućnosti postoje trenutno ni na Kosovu ni u Srbiji, imajući u vidu i česte promjene vlada na Kosovu, jednu nestabilnost, podignutu optužnicu prema gospodinu Tačiju, Kadi Veselju i nekim drugim liderima OVK. To je prosto realna situacija, a u Srbiji je učvršćena vlast stranke koja je nastala iz Srpske radikalne stranke, a znamo kakva je njena uloga bila 90. godina, pa i na Kosovu. Propozimi presidente të atisorin, bos cilët bazohet kjo arkitektura shtetit Kosovës sët, pranuar për ma shumë se gjysma shtetë vantar të këbës, ka qenë një dokument i cili garanton drejtat pa para në Evropë, për te i Evropës, për komunitetet pakic në ne. Në ndë, e bën një loj balansimi të gjendjes në teren me realitetin politik, si dhe ofron një korniz se si në këtë rast edhe Kosova, po edhe Serbia do të mund tesni për para. Çfarë ka ndodhur është që pala kosovare ka paraqitur planin propozime në atisaret, si kur të kishtë qenë kërkesa maksimale e kosovarve, ndërsa pala sërbe ka refuzuat duke tentuar që ti merë vetëm ato pjesë cilat i konvenojnë, mirë po si paket tërë në ka refuzu. Zgjidhja do të ishte që të edhe çfarë do të ndihmonte shumë, tepër shumë, sidomos Serbinë, po edhe Kosovën, që bashkëshortet e fuqishme të demokracisë perëndimore ta detyrojnë Serbinë që ta pranojë propozimin e presidentit atisore, që kënë në rast konkret, në terma konkret që të përkthehet, që ta njohë shtetin e Kosovës, bazuar i cili nuk është shtet shqiptar, po shtet i njerëzve cilë jetojnë Kosovë, pra i gjitha komunitetet, e kur dihet që njëri nga komunitetet qumicë janë të përkatësisë etnike shqiptare, mirë po, e tërë arkitektura është që kemi me bërë me një shtet qytetar, pra ku përkatësia etnike vendoset në prapavi. Edhe kjo do të ishte zgjidhja dhe herët avon, faktikisht për momentin nuk mund ketë të ashtu quajtur zgjidhje tjetër evropiane. Dakle, izjavama gospodina Petera Bajera, poslanika u Nemačkom parlamentu koji je zadužen za transatlantske odnose, on upozorava da svako ishitreno rešenje ne bi bilo dobro pre nego što su otkazani pregovori, da se mora ići korak po korak, da ne samo Nemačka, nego i Evropska unija veruje da je to jedan postupan proces. On pominje sporazum koji je postojao između dve Nemačke pre ponovnog ujedinjenja, kao neki modus vivendi između dve nezavisne države. Zatim, gospodin Lavrov, koji je posetio Beograd, neposredno pre parlamentarnih izbora u Srbiji, takođe je izneo upozorenja da Rusija ne podržava nikakva ishitrena rešenja, nikakve ishitrene dogovore, da isto ima nedoumice i sumnje oko pregovora koji treba da se vode u Vašingtonu. I ono što je posebno važno, to je da je gospodin Lavrov čak bio vrlo eksplicitan, da Rusija vezuje pregovore Kosovo-Srbija i za svoje interese na Krimu i u istočnoj Ukrajini. Znači, radi se o jednoj većoj slici.
Očigledno ne postoji prosto kontekst u kome bi Rusija sada u ovom trenutku tražila neka konačna rešenja za Krim i za istočnu Ukrajinu. Dakle, Rusiji odgovara status quo, ne odgovaraju joj nikakva spektakularna rešenja, spektakularne promene, jer ukoliko bi Srbija eventualno u Vašingtonu, hipotetički, priznala Kosovo, onda se odmah otvaraju vrata ka Evropskoj uniji i vrlo verovatno u nekom sledećem koraku i ka NATO-u. Čuješ njena pre scenariju bukore ole, došta rijedni d'akordim për diso qështje, mirë po kjo nuk do të që do të garantuhet poqe dhe te kalimi i konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë. Ne dim që është në regull në qofë se arrihen diso marveshje për qështje caktuara, mirë po nga dalt është duke orë kohë që të arrihet aja që njetë si marveshje legjërisht e obligushme për të dy vendet, ndërtjera kjo është edhe para kusht i vendosur edhe për Serbinë edhe për Kosovën nga bashkime evropian që të arrin progres në procesin integrimiv që vërtet të arrin marveshje që është ligjërisht e obligushme, që të arrijet diçka e këtil, nevojitën faktikisht liderët cilët dhe duhej të shikonin të ishin gjendje me po për të interesav tyre politike, partijake, e kjo nuk është duke u polë në horizont askon. Jasno ukazuje da će Evropska unija, odnosno komisija, pratiti sprovođenje svih sporazuma u pridruživanju, ali naravno i ovog sporazuma između Beograda i Prištine, zato što je poglavlje 35 za naš pristup Evropskoj uniji ključno, zato što i normalizacija i priznanje su zapravo uslovi za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Prema tome, od Srbije zavisi hitnosti na našoj strani. Da li zbilja hoćemo u Evropskoj uniji, što nije sigurno, i da li mi u stvari imamo potencijal da u tom pravcu krenemo ozbiljno što se tiče reformi, usvajanja standarda, jer u stvari taj ocena demokratizacije u Srbiji je pala. Mi se sad više ne vodimo kao demokratska zemlja, više se vodimo kao autoritarna zemlja gde nema opozicije, to tako reći jednopartijski sistem. Znači, medijske slobode su skoro ukinute ili su vrlo marginalne. Znači, ne postoji nikakva vrsta dijaloga, niti pluralizma, koja je zapravo jedna od osnovnih vrednosti evropskih i naravno očekuje se od Srbije da u tom smislu krene sa otvaranjem u tom pravcu. Naravno, međunarodna zajednica nije mnogo okapala oko uslova, mada je jasno bilo da ne postoje tehnički uslovi i zbog korona, i zbog medija, i zbog svih ostalih stvari. Međutim, alternativa, odnosno opozicione partije, bojkotaši, nisu ponudili ništa. Oni su zapravo na istim pozicijama kao i Vučića, negde su neki od njih i radikalniji. Tako da oni nisu im išli na ruku međunarodne okolnosti. Prema tome, oni će progutati ovo samo zato da bi izgurali, da bi držali Srbiju na tom, da kažem, na toj liniji pro-evropskoj. E sad, koliko će uspjeti, to je pitanje. Pitanje je kolika je rezonanca u društvu, koliko je društvo bilo spremno da krene tim putem. Čini mi se da je to sve nekako nekakva iluzija, zato što je jako puno vremena propušteno. To ne znači da Srbija u jednom momentu nije imala potencijal, ali sad je nekako sve to potrošeno. I čini mi se da ove nove generacije koje dolaze niti imaju iskustvo, niti znanje koje je neophodno za to, jer svi oni koji nešto znaju, nažalost, odlaze iz zemlje. A drugo, ovo što je naprednjačka vlast uvela u administraciju, to je daleko od tog nekog proevropskog profila. Evropa ka probleme thelpsore, me qenë se në këtë rast, për Kosovë nuk është gjendje që të flasë me një zë. Evropa, bashkimi evropian, është i ndarë. Nuk mund paramendohet një zgjidhje e qëndrushme pa polën amerikane në këtë rast. Mirë po, vetëm amerikant po ashtu e kanë shumë të fështirë që të arrinë sukseset vetëm. Andaj pritët që edhe kërkohet, që edhe për të mirën qofse dhe të bashkimit evropian, të NATO-s, po paras gjithës të popujve që jetojnë në këtë pjesë të botës, që të ketë një koordinim edhe bashkveprim
edhe transatlantik, kështu që t'ju ndihmohet këtyre njerëzve, këtyre popujve në këtë pjesë botës që dalin nga theme nga kurtha etnonacionaliste e shekullit 19 e shekullit 20. Što Beograd kontroliše srpsku zajednicu preko srpske liste, Beograd zastupa svoje interese, a ne njihove. Mi smo pravili jednu analizu, razgovarali smo s puno Srba na Kosovu. Oni su zapravo taoci Beograda. Kad s njima privatno pričate, oni sasvim drugačije misle, ali su bili svi prinuđeni da glasaju za naprednjaka, jer zavise im plate od toga u zdravstvu, u školstvu. Znači, oni su nekako ostavljeni na nekoj vetrometini koja zapravo ugrožava njihov opstanak tamo. I drugo, oni su imaju te komunikacije sa Albancima i mislim da bi to bilo mnogo brže i bolje da ovi nisu pod tom kontrolom Beograda koji u stvari hoće da pokaže da Albanci i Srbi ne mogu da žive jedni pored drugih zajedno ili bilo kako. To je cela, kažem, strategija koju Beograd vodi da pre svega kroz tu demonizaciju Albanaca, a da zapravo prikaže da taj svet ne može zajedno da živi. Srbi na Kosovu, sa Kosova, nemaju glas u tom procesu i ja mislim da je to pogrešno. Isto mislim da je Priština pogrešila što nije imala unutrašnji dijalog sa srpskom zajednicom mimo ovog procesa. Jer u stvari, govorimo o njihovim životima, a ne o ljudima u Srbiji. Znači, oni žive na Kosovu, oni dele i dobro i zlo i ne znam sve što se dole dešava. Znači, potreban je taj kanal koji ne postoji. Kosova i ka bërë koncesionet e veta me pakon e atisarit dhe pakon e atisarit gjërësisht ja u ka njohë drejtat e sërve, sidomos në nivelin e pushtetit lokal, dhe më pas asociacioni komunave me shumit sërbe ja u një lidhjen e tyre të pashkuqme me qeverin e Beograde. Me qenë se në kuadrë të sistemit tonë politik është kriju një forcë politike cila po i fiton zgjedhjet rregullisht në sistemin tonë, që është lista sërbe, atëherë ajo list në bashkëpunimin e saj kushtetues dhe vendet që i ka të garantuara sipas modelit të Ahtisarit në kushtetutën tonë, do duhet që të ngritet në një nivel tjetër që është bashkëpunimi me serbët lokal. Zakonisht dhe siç është thonë gjithmonë prej organizatave tuaja ose OSB-s sidomos e cila është monitoruese zgjedhjeve në Kosovë, serbët lokal janë të intimiduar dhe të shantazhuar nga lista serbe. Kjo duhet marrë fund një herë mirë, të rritet pluralizmi në mesin e serbëve, Kosovë të krijon forca të reja politike, të cilat mund ta rivalizojnë listën serbe. Tash asociacioni unë besoj që është një kompromis i radhës, të cilën Kosova e ka bërë dhe përtej asociacioni nuk e shatmonshme që autonomia e serbëve, sepse autonomia gjithmonë i shkakton prirje asoj pale e cila pastaj të arrit deri tek shputja, deri tek pavarësia. Dhe nëse ka një klauzol për lejimin e një autonomie tjetër, atëherë mundet nesër pas nesër Mitrovica të kërkoj pavarësi nga Kosova, po thonë veri i Kosovës që do të ishte e pa drejtë dhe e pa leqme. Po nuk mund njërën onë të kërkojnë për shembull vetëm drejtat cilat jenë paraponë në pako në atisarit, ndërso si pako e tërë të refuzuat. A fatë mesëm, kjo dhët, nuk do tjetë të dobishme asë për komunitetin sërmë Kosovë, po asë për Serbin e asë për shqiptarët e Kosovës apo asë për tërë rajonin. Për shembull aja që farë kërkohet që të respektohen drejtët e komunitetit etnike cila do qofshin ato në Kosovë, do të kjetë parasysh që asë parafërsisht ato drejta nuk gëzohen, asë nuk respektohen teme nga vendet tjera të rajonit. Po në këtë rast, faktikisht, zgjidhja do të ishte edhe është korniza ligjore, veç e ofrojnë në bazë të pako statisarit, edhe ajo do të materializohet në çfarë forme, këtë apë kemi me bu me një loj bashkësia, asociacionit, komunav, vetë ato komuna do të paras gjithasht do duhet që jeshin se cilë është interesi i vetë qeverisjes, nivelin komunal interesi, ekonomik e tjera e ju, se cilën herë të vendosët, se cilët problem, etiketa etnike e cila faktikisht nuk ofrën zgjidhje për askë.
Pa mislim da je Jelica pravilno to rekla, da to nije prioritet i da to nije važno. Kosovska država de facto postoji. Priznate, svi koji su je priznali, priznali su je u današnjim granicama. Prema tome to uopšte nije sporno, ja ne bih o tome razgovarala. To će doći postepeno. Ono što je bitno jeste da se promeni ponašanje Beograda. Jer tek kad Beograd promeni taj stav, onda će i oni biti zainteresovani za normalizaciju. Bili su jako pogođeni taksama. Imaju veći izvoz tamo nego u Rusiju, naravno. I da su jako plakali okolo međunarodnim akterima. Zato što to zapravo prvi put je bio pokazatelj koliko je važno i to tržište, bez obzira koliko je malo. Jel? Tako da, u stvari, od Beograda zavisi kako će se dalje razvijati ti odnosi. Bošnjera ga pričmarit se besedimet mund zhvillohen për çështje ndryshme, edhe në qoftë se arrihet një ditë një marrëveshje e obligueshme ligjore, edhe në qoftë se arrihet një ditë njohja e Kosovës nga pala nga Republika e Serbisë, bisedimet prapë si fqi duhet të vazhdojnë, nivelin, natyrat ndryshme. Mirë po, momentin kur arrihet një marrëveshje ligjërisht e obligueshme, atër nuk do të ketë asë një kuptim që Kosovës mos t'i hapin dyrt, që të antarsohet në gjdo edhe tjetë vetëm njëri nga këto shtetet relativisht vogla, normale si gjdo shtet tjetër, që të ketë drejtën e antarsimit në organizata ndryshme ndërkombëtare, pa përjashtu edhe OKB-n. Kështu që kjo është ajo minimalja qëfar pritet. Në fakt, një normalizim i shtetit të Kosovës është po ashtu edhe në interesin e Serbisë, të paktën asoj Serbisë ju nacionaliste dhe racionale që është. Mirë po, kjo si shduket se nuk është atë, në qofë se i shikojmë zhvillimet politike, e shohëm që nuk është edhe atë dominante si opinion, ende operohet Serbi faktikisht me politikat themi të paktën edhe idejt e Miloševiqit, i cili akuzohet për shkak të humbjes të luftrave e jo për shkak të shkaktimit të luftrave. Ne kemi deklarata për shembull publike të liderëve në Serbi, siç është Vučići, i cili thotë se Miloševiqi ka pas ide të mira, mirë po i ka humbë luftrat. Kjo është faktikisht e njëjtë sikur thuhet që Hitleri ka qenë i keq me qenë se i ka humbë luftrat. Pra çfarë kërkohen në këtë rast, sidomos në Serbi, është që të ndodhë procesi i demiloševiqizmit, largimit të ideologjisë komuniste, nacionaliste nga skena politike. Kjo nuk ka ndodhë. Ne nuk mund të demokratizojmë Serbinë, mirë po çfarë pritet paktën nga bota perëndimore është që të flet një gjuhë më të qartë në këtë rast ndaj Serbisë dhe të tregoj qartë kufit se ku qëfar është e pranushme, qëfar nuk është e pranushme. Duke po se kemi një Evropë të përqarë, atëhere faktikisht këtu vetëm është duke ju vu edhe më shumë themi vaj në zjarën Balkanas, sepse i lënë Serbisë shpresën që një ditë vërtet do të mund të jetësën për mes mekanizmave tjera qëfar ka dështu Miloševiqi të jetësën për mes luftës, apo themi më mirë pjesërisht ka dështu, se pjesërisht që ose shikojmë për shemull dëbomat në Srebrenicë apo Republikën Sërbska, e shohim se pjesërisht projekti i Serbisë të Madhe ka qenë pjesërisht i suksesshëm. Antarësimi në OKB i Kosovës lidhet pashkëpëtshëm me faktin që Rusia dhe Kina mos ta vetorizojnë në Këshillin e Sigurimit, sepse rekomandimi duhet jetë pozitiv nga 2 të tretat, 15 antarët Këshillit Sigurimit, duhet jetë 9 vota pozitive me kusht që 5 antarët e përhershëm, Shëbat, Britania, Madhe, Franca, Kina dhe Rusia, mos të vetojzojnë në njërë që ajo të shkoj propozimi asamblesë përgjithshme cila e voton me 2 të tretat pas taj gjithashtu. Kështu që detyrimi është pa tjetër që Serbia të jetë e lumtur me një marrëveshje më pas që Rusia, por edhe Kina, mos ta vetojzojnë, por që mund pa tjetër të abstenojnë. Në rrasë se nuk vetojnë pro, 2 votat, po si do mos Federata Ruse, të abstenojnë në njërë që Kosova të lejohet të shkoj në asamblejnë e përgjëshme, do mënë Këshilli Sigurimit. Ba, sad imamo jednu novu konstelaciju gde, recimo, Rusija i Kina, ako govorimo o Savetu bezbednosti,
Kina možda neće reagovati, ali Rusija će to držati kao neki svoj argument dok ona se ne namiri oko nečega. Šta? Jer ovde niko ne vodi računa da Rusija i Evropska unija mogu da se nagode oko nekih pitanja bez uzimanja u obzir srpskog interesa. Znači, oni uopšte ne vide da, recimo, međunarodni odnosi jednog momenta će se stabilizovati i da će sve te grupacije, svi ti, da kažem, ti veliki akteri će da naći će neki modus vivendi.